Unë tu kalu ka villa këqëm ve i poshtë në dhomë tonight. Po, non stop. Kështu që ne ishim duke shijuar. Duke ndenjur. Jo, Duke mos bërë asgjë. Po marrim energji që në herës tjetër kur të na kërkojnë një argument kemi çfarë të themi dhe jo thjesht jemi aty për të qenë, vetëm për të qenë pjesë. Na s'kena Ose nevojë vetëm për për energji, për argumente, se na e kena energjinë vetë, kështu që A, s'besoj unë mendoj që na që- vyn me. Iliria Besoj se është e kishim bukur ndje- mirë, po është shumë dinake. Pse me në që më dinaka? Ma jep atë përshtypje jenë shumë dinake. Ke arsyeja pse po mendon që më dinaka? Unë mendoj që vetëm keni fytyrë shumë bukur, shumë cute, Faleminderit mirë po para tyre je sikur ai angelin, mirë po mbrapa krahëve sa po të jepet mundësia ta fut frikën. Amo nuk është sa një Mendimet, keq. amo Nuk është sa një keq më ta fut frikën për mbrapa. pse që do Apo më futën Për Ka derisa e dinake. meriton, pse jo? U bën si dy aleanca, le të themi, por që unë dhe Edona thjesht kishim mendimet e njëjta, po atyre nuk i pëlqyen dhe u kthyen në një debat. Kjo tregon më shumë për ty se sa asaj që ja fut të thikën prapa zemërina, kështu që Kujt problemi jo? ngelet prapa. Kujt ja kom fut tikën mbrapa? Kjo po Sa që ja ke supozon, fut, kjo po unë po supozon, supozoj. nuk ta tha. Po supozon Është që mendimi im, Në momentin, ashtu në momentin nuk që personi nuk ka fytyrë më të përballë, atëherë do të mas shpinës kam janë. Jo, personi që ja fut thikën mas shpinës nuk ka fytyrë të përballohet me tjerë zemërime, se ai që del përballë teje, del përballë teje. Ti që ja fut thikën pas shpinës, ti e ke problemin këtë rast. Dhe kjo thjesht po supozon, mos u prek. Pse u preke ti se kuptova? Për Lorenën, gjithmonë mundohet ta luaj rolin e avokatës. Ti edhe kjo si avokatet njëna tjetrës. A nështë po Ne thjesht paguni jemi për avokatin. konkurrente, jo, e dashur, ne jemi thjesht konkurrente, kështu që si ti, unë për se cilën kam nga një opinion, kështu që. Dhe fakti që kemi opinionin e njëjtë, do thotë që jemi shoqe, nëse ju prek juve opinioni jon, është problemi Jo, as juaj, jo pak, që as jemi pak. ne shoqe. As pak. Po vjen shumë keq. Ma mirë shoqe se me pagu për avokatur. Bash. Ah, në fakt nuk paguajmë për avokaturë. A, pa pare për bëne a? Ti po e bën pa pare. Jo, e dashur, jo, s'kemi kemi ardhur çka për të avokate, bën, jam por shumë kemi kurioze. ardhur për supernova që të bëhemi modele. Debat shumë i fort, po i fort ka ona jonë. Po e bën shkollën po? Detektive, zemra jem. Ah, Mja unë nxjerr fytyrën tipa si të. E çfarë fytyre nxjerr? Funny që nga, për humorista do të kisha nis. Për tonat jo më Bravo, më pëlqen. Atëherë që Shohim a do jesh edhe për të garën. Desha me t'njoftu pak ma shumë se çka bën, me çka merresh, se s'më ka ra me taku Unë shumë. merrem me entertainment. Okej. Ti? Unë jam design mode në fakultet në përfundim. Shumë mirë. Ti? Përveç juridike, gjë tjetër? Muzikë, art, modelizëm, ketë. Gjithashtu modelizëm. Po. Te? Unë studioj për shkenca kompjuterike, jam make-up artiste. Po e ndi vetën ma superiore se qika tjera. Okej, atëherë kam një pyetje për ty. Po. Nëse ishe kohën ngjyrë me përfaqësu Supernovën, cila kishe me kohën? E zeza. Arsye. Do më thonë përfaqëson mu mas miri. Është ngjyra ime. Po pse? I like it, më pëlqen thjesht ndjem rehat, e sigurt, Po qa paraqet ngjyra e zezë? siguri.